burç olduğunu bilin halkına. Gati. Jemi një orë me një video që qarkullon prej shumë orësh në rrjetet sociale. Sigurisht që nëse ajo video është e vërtetë, ngjarja është shumë e rëndë. Ne kërkojmë nga organet kompetente të zbulojnë vërtetësinë e saj dhe pastaj të nxjerrin të gjithë personat përgjegjës. Jemi në dispozicion të ofrojmë gjithë informacionin e nevojshëm dhe atë që ne disponojmë, në mënyrë që qoftë personeli mjekësor, po qoftë persona të tjerë, nëse video është autentike, të marrin ndëshkimin që meritojnë. Videoja dhënë nga mediat sociale është një video e cila sigurisht nuk i përket kësaj periudhe, pra është e hershme, ashtu si mund të dhe identifikohet qartë tazi në ambjendet ku ne jemi tani, në ambjendet e urgjencës e smundjeve të brëndshme, dhe këtu mund të jetë qartë tazi dhe ndryshimet që kanë ndodhur. Jemi të bindur më shumë se çdo kritik për të metat që vazhdojnë të ketë ende sistemi shëndetësor dhe qendra shpitalore universitare, po ashtu siç mund të themi që këtë vit kemi bërë ndryshime thelbësore në shërbimin ton spitalor dhe sigurisht përgjatë punës dhe në këtë vit, pra në 2015-ën, do të arrijmë të bëjmë ato që askush nuk e imagjinonte në qershorin e vitit 2013.